Predikimi i sotëm patjetër është i mbështetur dhe i bazuar në fjalën e Perëndisë, por vjen si një nxitje nga libri më i ri që do publikojmë së shpejti, nga Jeremy Walker, që titullohet Jeta në Krishtin, pra që na flet se si është pra të bëhesh dhe të jesh dishepull i Zotit Jezu Krisht. Edhe në parathënien e tij të librit, ai shkruan se të jesh dishepull Jezu Krishtit do të thotë të jetosh në një pozitë të privilegjuar e të bekuar, e cila shkon përtej çdo gjëje që mund të të ofrojë bota. Njëherë, të jesh dishepull Jezu Krishtit do të thotë të jetosh në një pozitë të privilegjuar e të bekuar, e cila shkon përtej çdo gjëje që mund të të ofrojë bota. Dhe pyetja për ne sot është, sa të vetëdijshëm jemi ne për këtë të vërtetë? A e po jetojmë jetën tonë si tillë, a e shohim jetën tonë si një privilegj, si të privilegjuar, e të bekuar nga Perëndia? E nëse ndihesh paksa i plagështuar shpirtërisht, e duket sikur gëzimi i qenur dishepull Jezu Krishtit është venitur, pak shpresoj dhe lutem që ky predikim sot do të të ndihmojë që ta kthesh vështrimin tënd të plot drejt Krishtit. Edhe tema e predikimit sotëm është me sy drejt Jezusit, apo me vështrimin ton drejt Krishtit. E një këshill i vyer që vjen po nga autori thotë që në rast se dëshirojmë të jemi shenjtor të lumtur, të shenjt e të shnetshëm, atëherë do të na duhet, do të na bën të mirë që të ndaleshim e të sodisim veprat e Perëndisë ndaj nesh. Bekimet që janë derdhur mbi ne, si dhe përjetimin dhe reagimin ton ndaj tyre. Prandaj, edhe unë sot dua të bëj këtë gjë, duhet ta bëjmë bashkë, të ndalemi e duke vështruar, duke hedhur vështrimin ton drejt Jezusit, të sodisim atë që Perëndia ka bërë për ne, bekimet që Perëndia na ka dhënë. E vepra më e madhe që ka bërë Perëndia për ne është shpëtimi jon në Krishtin. Këtu dua ta nisim. Këtë bekim që ka dhënë Perëndia në jetën tonë, dua të sodisim së bashku, të ndalemi, ta shohim, ta rikujtojmë atë që Perëndia ka bërë për ne. Hedhja e vështrimit ton, fakt siç e sugjeron edhe tema, pra shikimi jon drejt Jezusit, nuk është thjesht një veprim i izoluar që ne e kena bërë në të kaluarën, në momentin kur ne i kena besu Krishtit. Por vështrimi drejt Krishtit, me sy drejt Krishtit, duhet të jetë një stil jetese për jetën tonë. Një stil jetese, një jetë të përditshme, duke vështruar drejt Krishtit. Të jetë një gjë e vazhdueshme, e përditshme në jetën tonë, në ecin tonë shpirtërore. Asgjë në jetën tonë shpirtërore nuk fillon, nuk vazhdon edhe nuk mbaron pa një vështrim të vërtet, pa hedhur vështrimin ton te Krishti, pa një vështrim të përulur para tij, e besim plot ndaj Jezu Krishtit. Si në gëzim, si në hidhërim, çdo situatë jetës tonë, nuk ka asnjë vend tjetër ku ne mund ta hedhim gjithë vëmendjen tonë, vështrimin tonë, përveç se drejt Krishtit. E në qoftë se vështrimi yt, apo vendi ku ti ke vëmendjen tënde është disi i shpërqendruar, edhe kullot në ato vende tjera, jo në Krishtin. Le t'ja kujtojmë vetes se si ku ndodheshim ne pa Krishtin. Shumë e rëndësishme ta kujtojmë veten tonë pa Krishtin. Se si ishte jeta jonë pa të. Edhe përgjatë predikimit do ta kujtojmë dhe do ta kuptojmë gjendjen tonë natyrore, që ishte e rënë, në fajë mëkate, thot fjala e Zotit, të vdekur shpirtërisht, përpara se ne të shpëtoheshim, do të kujtojmë nevojën tonë absolute që kishim për të rilindur. Do shohim dhe rikujtojmë thirrjen e madhërishme të Ungjillit për të penduar dhe për të besuar në Krishtin. E do shohim dhe premtimin e këtij shpëtimi, disa karakteristika si është ky shpëtim që kena ne në Perëndim.
Përpara se të vija në besim, nga tradita katolike, mendoja se unë kam lind besimtar, kam lind katolik, kështu më ka folë Zoti. Fakti që jam pak gëzu që i vogël, do m'jepte mu një status të veçantë në sytë e Perëndis. E shumë njerëz fatkeqësisht jetojnë e vdesin me këtë mendim, të bindur se për shkak të traditës, për shkak të familjes, për shkak të asaj që ato janë rritur, të rriteve që kanë ba, apo të mjedisit pra ku janë rritur, ata besojnë fatkeqësisht se janë automatikisht, kjo i bën me kenë në rregull me Zotin. S'kam nevojë për gjë tjetër. Por Bibla na mëson se kjo nuk është e vërtetë. Askush nuk e nis jetën si besimtar në Perëndin. Jeta krishtere nuk fillon me një trashëgimi familjare, nuk fillon me disa rite që na kanë bërë ne kur ishim të vegjël, apo me disa mësime. Shkrimi është i qartë, fjala e Zotit është e qartë. Fëmijët e Perëndis bëhen, thot fjala e Zotit, vetëm ata që lindin nga Perëndia. Apostulli Gjon tek kapitulli i parë në vargjet 12-13 na thotë që por të gjithë atyre që e pranuan, ai u dha pushtetin të bëhen bijtë të Perëndis, atyre që besojnë në emrin e Tij, të cilët, thot fjala e Zotit, nuk janë të lindur nga gjaku, as nga vullneti i mishit, as nga vullneti i burrit, por janë të lindur nga Perëndia. Në fakt ne, jo vetëm që nuk lindim besimtar, por ne lindim katar. E fjala e Zotit na thotë që ne nuk e duam Perëndin gjendjen tonë. Tek Romakët 3:10 dhe Romakët 3:23 e thotë mjaft qartë fjala e Zotit se nuk ka asnjë të drejtë, asnjë që don ta bëjnë të drejtën, sepse të gjithë kanë katuar dhe nuk e arrin lavdinë e Perëndis. Gjendja jonë natyrore, lindim totalisht të rënë, totalisht pa aftë për ta shpëtuar veten tonë nga gjendja jonë. Ky është realiteti jonë natyror, realiteti me cilin ne lindim, pa Krishtin. Prandaj, thot Jezusi në diskutimin e tij, takimin e tij me Nikodemin, tek Gjoni kapitulli 3, prandaj thot Jezusi Nikodemit, në të vërtetë po të them, se nëse një nuk ka rilindur, nuk mund ta shohë mbretërinë e Perëndis. Duhet lindi përsëri, thot Jezusi. Jezusi këtu nuk flet në një formë opsionale. Është një mundësi. Se një nga mundësit, siç na thot sot bota në fakt edhe kjo postmodernizmi, sot na thot që po e vërtet Jezusi, po është një nga mundësit, ka shumë mundësi, ka shumë rrugë. Edhe në këtë amullinë e madhe të rrugëve ne humbasim, shpesh bota humbet aty. Por Jezusi këtu flet dhe shpall rilindjen si një domosdoshmëri. Askush nuk e sheh dot mbretërinë e Perëndis, e jo ma të hyj pa përjetuar më parë veprën e rilindjes shpirtërore, e cila realizohet me anë të frymës së shenjtë. E kjo është një vepër sovrane e Perëndis. Ai është ideatori, ai është autori i kësaj vepre, të jashtëzakonshme në jetën tonë. Nga një zemër e vdekur, prej guri, thot fjala e Zotit, Perëndia na jep një zemër të re, prej mishi, të gjallë. Megjithatë, rilindja nuk është një urdhërim për t'u zbatuar, por është një përvojë që vetë Perëndia e sjell për ne. Jezusi nuk po jep një urdhërim këtu, por po na komunikon ne një fakt shumë të rëndësishëm që ne duhet të lindim përsëri. E të lindësh përsëri nuk është një përvojë të cilën e përjetojmë, jo një proces që e nisim ne, apo e drejtojmë ne. Është një proces që e nis Perëndia dhe e bën Perëndia me anë të frymës së Tij të shenjtë. Thirrja e Ungjillit është që ne të pendohemi për mëkatet tona e të besojmë te Krishti, dhe kështu thot fjala e Zotit, ne do të fitojmë jetën e përjetshme. Por ne nuk mund t'i përgjigjemi dot kësaj thirrje, vetëm nëse ne nuk jemi rilindur më parë nga fryma. Prandaj edhe në diskutimet e shpeshta teologjike
rrim edhe merremi pak me rilindjen, është shumë e rëndësishme. Por në fakt, pyetja më e rëndësishme nuk është vetëm ai i rilindur. Në fakt, pyetja e rëndësishme duhet kthehet në apo pendohem për mëkatet e mia dhe apo besoj në birin e Perëndis Jezu Krishtin. Kjo është thirrja që bëri apostulli Pjetër kur predikonte tek Veprat e Apostujve, kemi lexuar, kemi parë përgjatë gjithë Veprat e Apostujve. Kjo është thirrja e tij: pendohuni dhe besoni në Krishtin për faljen e mëkateve. Gjithashtu edhe apostulli Paul, po tek Veprat e Apostujve dhe në letrat e tij kemi parë kudo kishte të njëjtën thirrje kur predikonte Ungjillin. Ai kur ishte në Athinë, e kemi dëgjuar, kemi parë, ai tha: Perëndia pra, duke mos vënë re kohrat e padijes, tani urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Gjithashtu tek Veprat 26-20 thotë: por në fillim atyre në Damask, pastaj në Jeruzalem, në mbarë krahinën e Judes dhe jo hebrejve, u kam shpallur të pendohen dhe të kthehen te Perëndia. Gjithashtu tek Romakët 10:9 thotë: sepse po të rrefesh me gojen tënde Zotin Jezus dhe po të besosh në zemrën tënde se Perëndia ngjalli së vdekuarish, do të shpëtohesh. Është shumë e rëndësishme, vëllezër motra, të kujtojmë e të kuptojmë rendin dhe lidhjen që ka ndërmjet rilindjes dhe thirrjes së Ungjillit. Duhet lindemi për i Perëndis për të hyrë në mbretërinë e tij, e kjo është një nevojë domosdoshme. Mirëpo, kjo rilindje, kjo vepër e Perëndis çon për herë gjithmonë në pendim e në besim të Krishti. Në asnjë rast, neve nuk urdhërohemi drejt për drejt, pra që të lindemi përsëri, sepse siç thash, kjo i takon Perëndis, por përkundrazi, Bibla na bën thirrje gjithmonë që të pendohemi për mëkatet tona dhe të kthehemi te Perëndia dhe Krishti i tij me besim, dhe kështu ne do fitojmë jetën e përjetshme. E kjo thirrje për të penduar dhe besuar nuk është një thirrje që na zbulohet vetëm në Dhjatën e Re. Isaia ishte gjithashtu tërësisht një ungjilltar, një profet ungjillizues, një lajmëtar i hirit të Perëndis. Në kapitullin 45 të Isaias, Zoti Perëndi përgjatë gjithë kapitullit e dëshmon që është në qendër të gjithçkaje, ai është i vetmi Perëndi, i gjallë dhe i vërtet, krijuesi i gjithçkaje, mbajtësi i gjithësisë. Ai aty na shpallet si sovran i qiellit dhe i tokës, por gjithashtu edhe si i vetmi shpëtimtar i mëkatarëve. Në vargu 21 thotë: nuk ka Perëndi tjetër veç meje, një Perëndi i drejtë, një shpëtimtar, nuk ka asnjë veç meje. Dhe tek vargu 22 vjen thirrja: vështroni ose kthehuni tek unë dhe do të shpëtoheni ju mbar skajet e tokës, sepse unë jam Perëndia e nuk ka asnjë tjetër. Ungjilli, vëllezër motra, nuk është vetëm lajm i mirë, patjetër ai është lajm i mirë që Perëndia na ka shpëtuar Krishtin, por është gjithashtu edhe një thirrje autoritative, plot me autoritet. Perëndia jep ftesën e tij për të penduar, për të besuar me hir, por gjithashtu e jep edhe një urdhërim me autoritet. E kur Bibla na thret ne të besojmë dhe të pendohemi, kjo thirrje nuk na lën ne neutral. Ungjilli, thirrja e Ungjillit gjithmonë kërkon angazhim. Askush nuk mund të mbetet asnjëanës përballë thirrjes së Ungjillit. Ne ose i bindemi atij, ose e refuzojmë. E një zemër e rilindur nga Perëndia e nxitet nga kjo thirrje hyjnore. Siç e lexuam, vështroni tek unë, kthehuni tek unë, e do të shpëtoheni. Kjo është një urdhër për ta hequr, për ta hedhur vështrimin tonë drejt Krishtit, për të kthyer drejt tij. Siç e pam, ne natyrshëm kemi një vështrim krenar, një vështrim që është i drejtuar rreth vetes dhe drejtësisë tonë, veprave tona, ndaj gjërave që ne zotërojmë, duke u marrë vetëm me hallin tonë, me interesin tonë. E shpesh ndoshta vështrimi natyrshëm
është drejt botës, drejt asaj që bota na ofron, kënaqësive që bota na ofron. Çfarë do që të kenë qenë gjërat që ti ke pas vëmendjen drejt tyre, ke hedhur vështrimin tënd drejt tyre, ne duhet të heqim dorë prej tyre, e të ndjekim diçka krejtësisht të re. E fakti që ky është një urdhërim, tregon se nuk është diçka vëllezër motra që mund ta marrim kaq lehtë. Nuk mund ta marrim të mirëqen. Të vështrosh drejt Jezusit bëhet fjalë për një kërkim, nuk është thjesht një akt fizik me pa një kryq, por do të thotë të bëhet fjalë për një kërkim me një zemër, duke vendosur gjithë vëmendjen tonë drejt tij, duke kërkuar me gjithë zemër atë, duke kthyer gjithë vëmendjen tonë nga gjërat që ne kishim përpara tek Krishti në një drejtim tjetër. E ky vështrim drejt Krishtit është një vështrim që sjell jetë. Ky veprim përfshin një gatishmëri, një vullnet e një dëshirë për t'ju bindur Jezu Krishtit, për ta ndjekur atë. Është një mbajtje fort pas birit të Perëndis. Është një mbështetje, një vendosje gjithë shpresas jetës tonë, gjithë dëshirave tona, të jenë duke u mbështetur tek shpëtimtari i mëkatarëve. E dua të kujtojmë këtu shembullin e Simeonit të Anës në tempull, se si ata u mrekulluan kur e pan Krishtin, shpenguesin e Izraelit, në fakt që gjithë, që fjala e Zotit na thotë që ata e prisnin prej shumë kohësh. Ata ja kishin kushtuar gjithë jetën, gjithë vëmendjen e tyre ardhjes tij. E vështrimi dhe sytë e tyre ishin të fiksuar vetëm te Krishti. Ata prisnin dhe u shpërblyen. Po ne sot, ku e kemi vështrimin ton të fiksuar? Nëse ndihesh se ke humbur paksa, shpesh e dëgjojmë dhe themi në fakt e kemi humbur pak atë gëzimin e të qenurit në Krishtin. Duhet kuptoni se kjo do me thonë thjesht që ne kemi humb fokusin, e kemi humb vështrimin tonë, e kemi kaluar në gjëra tjera, jo te Krishti. Tani është e qartë, e thash edhe para, që kur themi të vështrosh, nuk do të thosh thjesht të shikosh me sy, por është një gjuhë biblike që flet për besimin. Është kthimi, pra të pendohesh, do të thotë të kthesh rrugë dhe të besosh e të kthesh tani, të kthesh gjithë vëmendjen tonë drejt Krishtit. Pra, është heqja e shikimit nga vetja, heqja vështrimit në rrethin tim, në egoizmin tim, nga vetja, duke pa Krishtin. Fjala e Zotit na thotë, duke pa atë të kryqëzuar. Pra është një thirrje për t'i besuar atij. Krishti thotë, vështroni tek unë, hiqeni vështrimin për gjitha gjërave tjera, për gjithë njerëzve, për gjithë atyre që bota ju ofron. Për shpëtimin tuaj dhe ktheheni, nguliteni vështrimin vetëm tek unë, sepse vetëm ai na shpëton, vetëm ai mund të na shpëtojë. Mos vështroni drejt idhujve që zemra jonë krijon. Siç e thotë edhe Calvini, e kena një fabrik idhujsh. Çdo ditë krijojmë idhuj, trende, njerëz që duam të ndjekim, veten patjetër. Mos shiko drejt vetë drejtësisë tane, duke thënë, unë jam i mirë, s'kam nevojë për Krishtin. Mund t'ja dal vetë për shpëtimin tim. Gjitha këto mendime nuk do t'ju kualifikojnë për të qenë bi të Perëndis. Ato janë thjesht, fakto, çdo vepër e mirë që ne mund bëjmë, thot fjala e Zotit, është thjesht një robë e papastër në sytë e Zotit. E urdhërimi vjen te ne si mëkatar dhe na thotë që ne të largohemi për gjitha këtyre gjërave dhe të veshtrojmë tek Krishti, tek biri i Perëndis, tek qengji që e heq mëkatin e botës, thot fjala e Zotit. Tek i vetmi ndërmjetës, ndërmjet nesh dhe Perëndis, i vetmi shpëtimtar, i vetmi shpëngues i joni. Krishti i kryqëzuar është objekti i besimit tonë.
Është objekti, duhet jetë objekti vetëm i besimit tonë. Nuk ka vend tjetër. I ngritur lart, siç e shohim në kryq, e kemi të lexuar si keqbërës, thot fjala e Zotit, i rrahur, i gozhduar, i përgjakur për mëkatet tona, i braktisur për shkak të barrës së mëkatit tonë. Vështro dhe hidhi syt tek ai, ndërsa ai thot, e kujto atë që i thot, u krye. Vetëm tek ajo deklarat madhështore mund gjej prehje shpirti janë. Edhe barra mëkatit, thot fjala e Zotit, u hoq, kur ai tha u krye, barra mëkatit u hoq, u pagua e plot nga i shenjti i Perëndis. E me anë të besimit në Krishtin, ne tashma drejtësohemi para Perëndis shenjt. Ne mëkatarët, ne armiqtë e Perëndis, tashma shpallemi të drejtë në sytë e Perëndis. E ky besim kapet vetëm pas veprës Krishtit në kryq, vetëm pas Zotit Jezus. E asgjë tjetër nuk mund të kapemi, e mund t'ja hedhim vështrimin tonë. Pra, drejtësia e Krishtit është ajo që na bën ne me thonë atë Perëndis, nuk ka asnjë gjë tjetër, nuk ka asnjë drejtësi tjetër, nuk ka asnjë vepër ne që mund na shpallë të drejtë, mund na bëj të drejtë. Nuk ka asnjë vepër të jashtme, nuk ka asnjë njeri tjetër që mund na bëj këtë përveç se në Krishtin. Vetëm në këtë mënyrë ne bëhemi bij të Perëndis. Ku po e pret shpëtimin? Ku po e hedh vështrimin tënd për drejtësimin tënd? Në aftësitë tuaja, tek gjërat që posedon, apo tek një premtim bosh, ndoshta i botës që të thotë bëj këtë teknik, bëj atë, vepro kështu, vepro ashtu. Apo do e hedh tek Krishti, tek vepra e tij e Krishtit. Këtë na thret Perëndia në fjalën e tij ku na thot kthehuni tek unë. Të ndërgjegjësohemi për gjendjen tonë dëshpëruar, në gjendjen tonë natyrale. E të hedhim vështrimin tonë drejt Krishtit me besim e me adhurim. Gjithnjë më të madh, sepse kemi sigurinë që ai e përmbushi këtë, ai vdiq për ne mëkatarët, e duke bërë këtë, ne mund të shpëtohemi. Ky është qëllimi i besimit tonë, që ne të shpëtohemi. Te ky varg që lexuam, pra vështroni tek unë dhe do të shpëtoheni. Ky është një premtim i sigurt, jo një hamendësim. Vëllezër motra, fjala e Zotit është e vërtet, i qëndron kohës, shkon përtej nesh, përtej çdo kulture, për çdo kohë. Premtimi për shpëtim është i sigurt, është pa me dyshje. Mjafton që ne të prehemi në Krishtin, mjafton që ne të kthehemi te Krishti, të hedhim vështrimin tonë tek ai, me besim, dhe ju do të shpëtoheni, thot fjala e Zotit. A keni dyshime se do të ndodhë kështu? A keni dyshime se kjo nuk është e sigurt? Fjala e Zotit na dëshmon se është e sigurt, sepse ai e vërtetoi duke ngjall atë për vdekurish dhe mundi vdekjen. Ky premtim është gjaja më e sigurt që keni dëgjuar ndonjëherë. Kjo pasi nuk është një premtim i Perëndis, nuk është thjesht një premtim i Perëndis, por është vetë Perëndia që mban gjithmonë fjalën e dhënë. Ai ka vendos veten e tij në vijë, si thonë, ka vendos veten e tij si premtim. Ai ka mundësinë, aftësinë, gjithashtu për ta mbajtur fjalën e dhënë. Ai është një Perëndi për shkak të kësaj. Ai nuk do ishte një Perëndi nëse ai nuk do e mbante dot fjalën e tij. Jezusi tha tek Gjoni 6:37, atë që vjen tek unë nuk do ta nxjerr jashtë kurrë. Premtimi i tij jo vetëm që është i sigurt, por është edhe i menjëhershëm. E një mëkatar që pendohet dhe beson në Jezusin, e hedh vështrimin e tij te Krishti i kryqëzuar, ai drejtësohet në çast të fjalës së Zotit. Ai nuk pret derisa ta jetojë jetën e tij të plot,
ta fitoj me veprat e tij shpëtimin. Mundet që mëkatari të jetë përballur për një kohë gjatë me ndjesinë e qenit i padenj për të ardhur te Krishti. Mund ndodhë që ai ka dyshuar për shumë kohë nëse Krishti është gati ta shpëtojë atë apo jo. Mirë po ai tërhiqet në mënyrë të parezistueshme dhe thirret në mënyrë efikase dhe vjen tek Perëndia, vjen tek Krishti, e hedh vështrimin e tij tek ai për shpëtimin e tij dhe kjo ndodh në një çast. Kjo është mrekullia e hirit. Nga një njeri i mirë i vdekur në faj mëkate, një bir të dashur nga Perëndia. Gjithashtu ky premtim është i plot, pra është i sigurt, është i menjëhershëm, por është i plot. Nuk e lën Perëndia këtë vepër përgjysëm. Nuk ndodh që Perëndia na jep shpëtimin dhe pastaj një arsye tjetër, për një arsye apo për një tjetër ne mund ta humbasim atë. Nuk ndodh, vëllezër motra. Shpëtimi i Perëndis nuk është me përjull prove. Ta jap, ta shoh si po e mban, si po sillesh. Nuk mund të jeni gjysëm i shpëtuar. Shpëtimi që kemi në Krishtin është i përjetshëm, i plot, siç është edhe vetë në fakt fjala e Perëndis. Është e përjetshme, është e plot, siç janë edhe premtimet dhe dekretet e Perëndis. Gjithashtu shpëtimi i Perëndis është unik. Nuk ka të dytë, nuk ekziston asnjë shpëtim tjetër. Nuk ekziston asnjë Perëndi tjetër në fakt, prandaj nuk ekziston një shpëtim tjetër. E gjithë mëkatarët, nëse do të shpëtohen, duhet shpëtohen prej këtij Perëndije, në këtë mënyrë që ai e ka dëshmuar. Qofshin këta njerëzit më të pasur të botës, qofshin njerëzit më të varfër, duhet shpëtohen një lloj, duke i braktisë mëkatet e tyre e duke i zënë besë Krishtit, duke hedhur vështrimin e tyre te Krishti për shpëtimin e tyre. Njerëzit më të zgjuar apo njerëzit jo aq të zgjuar, me një pozitë në shoqëri apo pa pozitë fare, qofshin ata që konsiderohen si shtylla e shoqërisë, njerëz të rëndësishëm për shkak të veprave të tyre, për shkak të asaj që ata thonë e kanë bërë, respekti që ata gëzojnë. Por qoftë edhe personi më i rëndomt, njeriu më keqbërës në botë qoftë, të gjithë duhet shpëtohen duke vështruar vetëm drejt Jezusit, që ky t'i shpëtoi për mëkatet e tyre, të marrë mëkatet e tyre. E folëm edhe të njëjtën në takimin e rritjes, kur folëm për këtë gjë, thamë shpesh në mënyrë të gabuar ne themi nuk po e ndaj ungjillin me këtë person se nuk do besoje, nuk merret me këto punë, nuk është, ose dikush tjetër nuk është i denjë që ta dëgjoj këtë. E nuk do i besoje do të këto gjana janë duken shumë vështira. Ose ndajmë si mas besimit, është i këtij besimi, është i atij besimi, marrëdhënies që kena. Fakt këtë bënin edhe farisejt. Këtë bënin edhe farisejt kohën e Jezusit. Ata nuk e pranonin dot që shpëtimi i Perëndis t'ju ofrohej jo hebrejve që quheshin të papastër, s'ka mundësi. Nuk është për ta, thoshin ata. Shpesh edhe ne në fakt kur themi këtë gjë për njerëz të tjerë, jemi duke bërë fiks këtë, siç bën farisejt. E vargu 22 nga Isaia 45 që lexuam vazhdon kështu. Pra vështroni, ktheuni tek unë dhe do të shpëtoheni, ju mbar skajet e botës, sepse unë jam Perëndia dhe nuk ka asnjë tjetër. Mbar skajet e botës. Nuk ka një limit në shtrirjen e hirit të Perëndis. Vetë porosia e din, porosia madhe që Jezusi i jep në fund të jetës tij, kur largohet, shkoni e bëni dishepuj, thot, nga të gjithë popujt, pa dallim race, pa dallim vendi. Kisha duhet t'i zër besë ti për hetimi, qoftë për vete, nëse ndokush e ndjen veten të pamundur, ose që nuk i përket një shtrese të caktuar për të shpëtuar, qoftë edhe në qoftë se e beson këtë për të tjerët. Ne nuk duhet të vendosim asnjë kufizim njerëzor
mbi atë që Perëndia ka bën Krishtin. Krishti nuk bën asnjë përjashtim. Ai thot çdo mëkatari, burr, grua, djalë, vajzë, i pasur, jo i pasur, me pozit, pa pozit, ai ju thot gjithëve këtë, vërshtroni tek unë dhe do të shpëtoheni. Pavarësisht nga niveli i tyre i mëkatit, Krishti ka ardhur pikërisht për të shpëtuar mëkatarët. E në mbyllje, nëse ndihesh i munduar nga mëkati dhe e mendon të pamundur që të pajtohesh me Perëndin, e nëse barra mëkatit ju bën të ndiheni larg, në fakt ashtu siç ajo na bën të ndihena larg, ta dini që Krishti nuk ju mban larg. Ai vetë ju fton që të vini tek ai. Ai vetë ju ofron një shpëtim të përjetshëm, një shpëtim të plot, sigurt. Gjithë ata që e kanë parë drejt Krishtit janë shpëtuar, po shpëtohen dhe asnjëherë Perëndia nuk ka zhgënjyer në premtimet e tij. Nëse themi se nuk vështrojmë dot, ne duhet t'i thërrasim Perëndis që t'na jap hir të përulësi, i cili e jep gjithmonë pa limit. Ne duhet vështrojmë dhe t'ja lëmë shpëtimin Perëndis sovran e të mëshirshëm. Dhe nëse kemi vështruar, nëse kemi hedhur vështrimin tonë Krishtin, atëherë ne jetojmë. Ky është kalimi që Perëndia ka bën nga vdekja në jetë, nga errësira në dritë edhe për ne që jemi në Krishtin, kur besojmë në birin e Perëndis. Kjo është frymëmarrja jonë e parë e jetës së re. Kjo është prova se Perëndia po punon në zemrat tona. Ku me sy porsa hapur, vështrojmë me besim, plot pendim tek biri i Perëndis në gjithë lavdinë e tij shpëtuese. E duke besuar në te, hymë në familjen e Perëndis. Kjo është jeta jonë në Krishtin. Amen. Le të lutemi. O Ati dashur, ne t'jemi mirënjohës për birin tanë, që ti edhe për ne, t'jemi mirënjohës për shpëtimin që mundsove nga vepra e kryqit. Lutemi o Perëndi sot, mos lejo që gjërat e kësaj bote na shpërqendrojnë vëmendjen e vështrimin ton nga Krishti. Mos lejo o Perëndi që dëshirat tona egoiste, krenare, që shikojnë vetëm rreth vetes, rreth egoizmit ton, rreth dëshirave tona, të na largojnë vëmendjen që duhet kemi në Krishtin. E ndërkohë që përballemi me vështirësi edhe me situata të ndryshme në jetë o Perëndi, mos lejo që ato të na mbysin gëzimin që kemi në ty. Mos lejo që të na largojnë vëmendjen ton nga ti. Na i kujto gjithmonë o Perëndi atë që ti ke bërë për ne, na kujto gjithmonë nevojën që kemi për ty, nevojën që kemi për të pa drejt Krishtit. Në emrin e birit ti tanë ne lutemi. Amen.